jemi mirë. Tjetër pik. Është një tjetër pik ku në bashkëpunim me forcat e armatosura janë vendosur grupe njerëzish të cilët po pastrojnë. Praktikisht siç e pamë tek pylli i sodës, por ndoshta këtu më pak për shkak se është një zonë edhe më e mbrojtur. Në fakt mbeturina nuk janë të një javë, nuk janë të një dite. Janë praktikisht mbetje të akumuluara, unë nuk do të thosha për javë, por të akumuluara dhe për vite. Sado që pastrojmë, gjithë ideja është që mbas këtij pastrimi që po bëhet nga të gjitha forcat bashkë, ne na duhet të ndërtojmë sistemin dhe sistemin pas një dilemë duhet ta mbaj bashkia. Qoftë këtu në Vlorë, qoftë në Marrë, qoftë në Saranë. Neve po bëjmë një plan pune që shtrihet në të gjithë bregdetin e qarkut Vlorës. Javës tjetër ne do ta organizojmë këtë edhe me pjesë të tjera të bregdetit, sepse është po kaq problem Kavaja, është po kaq problem Durrësi, dhe sidomos në zonat ku kombinohet pjesa urbane me pyjet, aty shikojmë që është gati si territor e pazot. Në fakt janë territore po aq të bashkisha. Qoftë zonat e pyjeve, qoftë ato ku ka shtrirje natyrore, brigje lumenshe etj. Dhe unë mendoj që nga muaji nëntor që jemi deri në muajin mars do të kreshim gjithë territorin në mënyrë të përqendruar dhe të jemi gati për sezonin turistik. Por një pjesë të madhe të përgjegjësisë kryeministër do t'ia vija pas një dilemë subjekteve private. Unë futa në një pjesë tjetër territorit bashkë me prefektin, pak një kisha aty ku ju konstatuat pak më parë problemin që ka ndodhur, do t'a quaj e pa dilemë krim një disor të hedhjes së zhavorit në pjesën e pyllit, dhe gjithçka që është rrethuar në dhe subjekti privat është e pastër, janë mbetjet e subjektit privat dhe të restoranteve dhe të bareve që shtrihen pastaj dhe marrin vend në përfyrje. Penalizimet duhet të jenë shumë të rënda, duke filluar që nga mosdhënia e të drejtës të përdorimit të plazheve dhe asnjë kontratë nuk mund të ketë për stacione plazhesh nga ato subjekte të cilët shohin vetëm detin dhe oborrin e tyre, ndërkohë që mbrapa zbrazin gjithë mbetjet që kanë. Nuk besoj që masat normalisht ne do hyjmë patjetër tani në penalizimet sepse edhe njerëzit janë bindur që e kuptojnë, e kërkojnë këtë gjë. Që kush ndot do të penalizohet, por penalizimi kryesor do të vijë nga ndotësit kryesor. Dhe ndotësit kryesor janë ndotësit më të mëdhenj që janë subjekte private. Janë hotele, janë restorante, janë fabrika, janë të gjitha ata që ushtrojnë aktivitete që prodhojnë më shumë veturina. Dhe pas parasysh bregdetit, ata që janë aktiv në sezonën e verës, si biznese, duhet të kenë gjoba shumë më të larta. Por edhe për individet pa tjetër që gjoba duhet të jenë shumë më të larta. Por për te sa të larta i dhëmë, duhet kemi një nivel tjetër zbatimi dhe këtu shumë e nësishme që të përfshihet shumë me shumë të përgjegjshmëri policia e shtetit, sepse është detyra e çdo punojësi policie në çdo zonë që të jetë syri i shtetit dhe pastaj inspektorët për katës bëjnë punën e tyre. Po e bindur që nëse do të qëndrojmë shumë fort gjithë këtij plani, do të arrim ta bëjmë në vit të punë, ta bëjmë vetë pak tyshme, të punë është ta bëjmë pak tyshme, se kjo s'mon tjetë që hajde ne pastrove dhe hajde tjerë të ndokë. Praktikisht në ministrin ne përgatitemi... Edhe këtu, për shumë në këtë zonë, për shdo zonë prefekt duhet ndjekur, shdo dhe që të pastrove dhe kjo, po pastrove dhe realisht. E të bëjmë dhe sistemi, në tjetë i gjerë pasër, në dhe dhe ferra, gjerë zonë tjetë i gjerë, ajo për edhe pjesë të pastrohet, jo tjetë hajde se po më mbledhin ca dhe po i lëmë të tjetë. Dhe të gjithë e gjithë të kanali, gjithë, më pastrohen. Po kushin të gjitha firmat në shtetëse që në kanë në shtetët në shtonis, po të pastruar të gjitha kanalet, bëles janë angazhuar edhe për të pastruar të gjithë pjesën më të vështirë që kemi gjithë bregu me Karaburunit, që nga bazë e Pashalimani deri në kepin e Gjuzës. Kanë angazhuar dhe ndërkohë gjitha subjektet private që janë bregdet, duhet të informohen për një kalendar në orare se kur duhet të nxjerrin mbetjet, ku duhet të lënë mbetjet dhe kjo të monitorohet në mënyrë që kjo të bëhet pastaj një
konstante. Dhe plus pasaj edhe shumë këtu ndryshje edhe pislëngjë që janë nga tendat vjetra, apo që plus edhe ato nxjerrje të gurëve, edhe këto gurë, copa gurë, duhet të ketë një gjë komplet tjetër dhe besoj që po të fokusohemi te monitorimi, kjo bëhet. Patjetër, dhe kalendarin që po ndërtojmë jo që le të themi sezoni i plazhit fillon në 1 qershor kur shtohet pufisia, por ne po e mendojmë sikur fillon në 1 mars. Kemi gati pastaj që kur vërtet shtohet pufisia nga maji e tutje, kemi një pamje komplet tjetër në atë territor. Javës që vjen bashkë me prefektin dhe me prefektët e bashkive të qartë që janë në Bregdet, por edhe me të gjithë kryetarët e bashkive të Bregdetit që i bie rreth 10-11, do të kemi një takim në ministri për të replikuar modelin e qarkut Vlorës me të gjitha qarqet. Ky tremujor deri në shkurt do të jetë pikërisht ky lloj programi pune paralel me masat e tjera.